Përshëndetje nderuar televizionist të televizionit Channel One, jemi së bashku në këtë puntatë të radhës të emisionit Making Of. Do të flasim sot për një film të ri, një film që titullohet Fantastic Four, një film amerikan i vitit 2005, i drejtuar nga Tim Story dhe i realizuar nga 20th Century Fox. Ky film është prodhuar me datë 8 korrik të vitit 2005, filmi u prit negativisht nga kritikët, por pati një sukses në box office. Realizimi i këtij filmi shkoi me një vlerë për 100 milion dollarësh dhe fitimi në box office arriti në 330 milion dollar. Ne tani do të njemi me trailerin e këtij filmi dhe rikthehemi në studio për të diskutuar për të rejat më të fundit të këtij filmi. As you may know, there have been unusual occurrences all over the world. These were taken by one of our spy satellites 3 days ago. We need a way to locate and intercept that object. What is it? We were hoping you could tell us. It's here. That's bad. That's really bad. We have to destroy this thing. Encounter with a surfer has affected your molecules. It could cause you to temporarily switch powers. You like falling, Jim? No, hey! Oh my God! Come on! You can't handle this alone. Everywhere this thing goes, 8 days later, the planet dies. All that you know is at an end. Që njohëm dhe me trailerin e këtij filmi, ky film flet për një astronaut, Reed Richards, është një shkencëtar i shkëlqyer, por ai ishte bindur se revolucioni mund të jetë shkaktuar nga rrete energjisë kozmike dhe ka rellogaritur se toka do të kalojë në një prej këtyre rreve. Ka një bashkëpunim të fortë me shokun e tij, astronautin Ben Grimm, dhe e bind aty që të hyjë në këtë punë. Ne tani do ndjekim intervistat e aktorëve kryesor që marrin pjesë në këtë film dhe më pas disa prapaskena shumë të bukura të këtij filmi. I ndjekim dhe rikthehemi në studio. I think the only way he really evolves is he grows up a little bit. You know, I think each character had had room for evolution in the first film, and they did a good job of writing those arcs in. I think Johnny, I mean, like I said, he's still Johnny. You can't change the spots on a leopard, but you know, he learns his place. You know, it's a team, it's a family, it's a unit. That's how they function. That's how they stay afloat, and he has to fit in that unit. So he kind of at one point is a one-man show and realizes that that's just not going to work. What's not to like about having a superpower? I mean, it's like every little boy's dream, isn't it? You know, what kid didn't run around praying to be Superman? So it's definitely satisfying the child in me. From what I've seen, from the way they're going to make him look, it's amazing what you can do with computers. I mean, it's going to look exactly the way it looks in the comic book, which is this amazingly reflective metal. It's just beautiful to look at. I think one of the main reasons they did well originally was because it was a family unit. It was the first kind of comic book line that kind of celebrated a group, a team, having to work together. And it is a family dynamic. There are the parents and the children, and it's something that pretty much everyone can relate to. So I think that's why it's managed to find a real mainstream audience. Now that she's a superhero, I think, and the fact that she found sort of her calling in life and the man that she's supposed to be with,
She's a lot more settled as a person, so she's a lot happier. and just a little bit more warm and not as sort of stiff and frigid and nervous about things. I think she's much more kind of open and warm. Yeah. I think I like being Sue. I thought, you know, Johnny's ability of flying might be the coolest one, but I like Sue's powers. I like how she is all about protecting people and encapsulating them in these, like, protective bubbles, you know, the force fields. I dig that. I have to say that I'm very, very grateful to all of the comic book fans because they are loyal and they stand by us and, you know, they are your harshest critics, but they are your biggest supporters, and they've been nothing but completely supportive of us. So it's nice. It's really, really great. And I can't say more great things about the true comic book fans other than thank you. And hopefully, you know, through their loyalty, we get to do this again. The Silver Surfer is really, really interesting because he's so misunderstood. And I love that my character has a connection with him because she's maternal and she has, you know, great instincts and certainly feminine instincts. You know, the boys are so raw and they're so ready to fight and pass judgment, you know, when they feel like something is threatening, versus Sue kind of tries to look past every situation and see something more beyond the obvious. And that's, I think, something that's really cool about this movie for my character, but also in the way that I, you know, relate to the Silver Surfer. We're all over the world with this movie. It's an extraordinary script full of adventure, and it's on a massive, massive scale compared to the first one. It's almost 100 times bigger, so there's a lot of expectation for the movie, and we're very excited about this one. I think what sets the Fantastic Four apart is, from other comic books, is the fact I think it's much light-hearted, much more light-hearted than the others. They point fun at one another. They're a funny sort of dysfunctional family, so you can associate with them a little bit easier, I think, than the other families of superheroes that are out there. And I think the fact that it's just more lighthearted and there's more comedy involved, and it's more for the family, I think, than the other movies that are out there. Well, we'll have to wait and see how Dr. Doom behaves. He's a great character and so well represented by Julian McMahon. Without giving the game away, he has come back to help the Fantastic Four, or has he? What's exciting for the fans is that, you know, we're introduced to the Silver Surfer for the first time, which is synonymous with all the Marvel comic books. Not only the Fantastic Four, so it's a very exciting moment for the hardcore fans, and for our movie in particular. It's just a wonderful character in the sense visually. It's just going to be so exciting to see a guy with this shimmering silver glow to him constantly. It's a real challenge for the visual effects team and the special effects team. But I think the payoff when we see the movie put together, it'll be extraordinary. When the movie starts, it starts with Victor in that kind of casket that he was locked up and shipped away to Latveria. So I don't think he's been through that much. He's probably just been sitting in a box for a while. He's probably pretty angry and he's pretty upset. He's a little bitter, I'd say, and he's a little determined to get back at the Fantastic Four, which is what he kind of sets about doing at the beginning of the movie. He's just a great guy. He's a great guy to work with. And for me, as an actor, he just, you know, he's always very encouraging and very supportive. And, you know, he loves watching actors do their work, you know, and that's a great environment to be in. So it's good fun. It's a treat. This movie is that kind of fantastical life, that thing that we wish we all could do, you know. I wish I could turn invisible, or I wish I could light on fire and fly across the sky, but I can't. But to sit in that environment to watch it and all that kind of stuff is, you know, really cool. I guess the notion of a team sets them apart. I mean, you know, most superhero stories deal with a loner, some person with a power or a set of qualities that, you know, that sets him or her apart.
Well, this is, you know, four different people, and with all their sort of quirks and foibles, and they have to work together toward a common goal. And, you know, they're sort of like this dysfunctional family, and I think a lot of people can relate to dysfunctional families, but a dysfunctional family that's heroic. Well, I wish I really had that power. You know, it makes you feel sort of pathetic sometimes, you know. The other day we did a shot where I'm blocked in, my car's blocked in, so I just simply go and pick it up and bring it into the middle of the street and put it down. And, you know, geez, I'd love to be able to do that for real, you know. There's always these vehicles in these superhero movies, you know, but all of those are attached, you know, they're stuck on the ground, not us, you know, we get to fly. So, yeah, I don't know that you can call it a car. It's sort of a utility vehicle. It can go anywhere and do everything. So it's pretty amazing. The design is incredible. You know, you see these things on paper and you wonder how set deck and, you know, the different designers, the different departments are going to achieve these effects. And sure enough, human ingenuity, it's incredible what they do. I look at Ben Grimm as really the heart and soul of the Fantastic Four. He's the strongest, but he's a gentle giant. And he's, you know, really all mushy inside. And, you know, the idea of him having a love interest in Alicia, to me, actually makes the role much more satisfying. He's not just sort of a grumpy curmudgeon who's a one-line joke all the time. You know, he has a heart, he has a soul. And it's the thing that makes you love the thing. It would be great to have a superpower. You know, in the comic book, she's very intuitive and insightful and has sort of a wisdom beyond her years because of the blindness and how it's affected her life. And I feel like that's not something that you really get from the movie. But that, I think, is a really awesome power to have, and one that's humanly possible, which is really cool. You know, the nice thing for me is that in the first film, I mostly spent my time with Michael Chiklis, because all of our scenes were together, except for the very last scene. So I'm really happy that I get to spend time with everybody on this one, because they're just such great people. I really like everybody in the cast. It's really just a delightful group of people to be around. So, and it's nice. This is a business where you make temporary families and you become really, really close to people, and then you don't see them again, or you see them like 3 years later for like an afternoon. But this is nice to be able to come back and see your old friends 3 years later. It's nice. Yeah. General Hager, he's a Special Forces general who's tasked with identifying and capturing the Silver Surfer. And he combines with the Fantastic Four and Dr. Doom to capture the Silver Surfer. I'm very familiar with the Fantastic Four. I remember very clearly the first Fantastic Four comic book that came out. This must have been mid-60s. The introduction of all these characters, the Galactus, the Silver Surfer, the relationship with, you know, all the Fantastic Four, the old style inking of the comic books. So I've been following them for the past 40 years, maybe. So I know the Fantastic Four. The special effects are what everyone's looking forward to seeing. How realistic can you make these incredible things that we're doing for? We're knocking down the Millennium Wheel. We're building a huge volcano inside the Black Forest and Iceland and sucking the water out of the Thames. So the question always becomes, how realistic can you make those kinds of special effects? I'm looking forward to it. My character's a military brat. She kind of grew up in the military, and she works with Andre Brower, who plays the General Hager. And we're here to work with Fantastic Four to save the world. And so she's a tough girl. She's a tough cookie. There is one Fantastic Four character that is trying to woo me, I think. And I think we all know who he is, because he's the overtly flirtatious one. So Johnny Storm is trying to be flirtatious, and we'll see how that goes for him. We've got a new character coming to the scene, Silver Surfer, which is one of the all-time coolest comic book characters of all time. And the Fantastic Four themselves,
they kind of know each other a little bit more, so we're having a little bit more fun with that. Ben last time had a big emotional story. This time we've got he's having a little bit more fun and poking fun at one another. So the family's all together back. We bring back Doom. So it's really just overall, we just tried to make it bigger, faster, actioner. That's not a word, but we like to use it here on set. And just make it just more entertaining. This time around, we kind of just give you a lot of surprises. Dr. Doom comes back and he's more, I hate to use the word, but he's more evil than he was last time. He has more action, he's in more action scenes. And, you know, we just, there's a lot we're doing, and I just can't wait for the audience to see it. We have a chase between the Surfer and Johnny Storm, Human Torch, through New York. And it's pretty cool. It's pretty cool. I mean, they go up the Eastern Seaboard. It's pretty amazing. So to bring that, I mean, that's almost a CGI world completely. And to just be able to have the the ability to take your imagination and just do whatever you want to with it, and then have these guys create it, it's pretty awesome. Ready, on!
Three, two, one, go! I'm gonna get to work right away. Father, boom! Ben, stop it! I'm getting to see why you like this. Oh, hey, he! Jemi pra në rubrikën e të ftuarit të mbrëmjes, e ftuara e mbrëmjes së sotme është regjizorja Eriona Çami. Eriona, më mbrëma, më së ardhur në emisionin tonë. Më mbrëma, faleminderit për ftesën. Eriona, ju keni studiuar për, do të thënë, keni studiuar për juridik dhe më pas keni kaluar në regji. Si ndodhi ky ndryshim? Ndryshimi ndodhi krejt natyrshëm, nuk është se unë kisha menduar që në fillim që do shkoja drejt kësaj zgjedhje, por në fillim dëshira ime duke nisur edhe nga vllai im, fillim fare mendova dhe isha më afër juridikut, por ndodhi krejt papritur që unë shkoja dhe shikoja filma në Akademinë Marube, aty ku unë kam mbaruar dhe jam diplomuar, dhe ndodhi krejt natyrshëm që unë shkova dhe vazhdova pastaj për regji. Ishte një qef sepse ne shikonim filma, ishim pranë kinemas dhe me qënë se kinemaja shumë atraktive dhe të tërejsh direkt, shu që ishte një kënajsi dhe unë e zjodha pa pik dëshimi, do më thëmë. Filmi juaj i parë bashkë me Erën, që keni mbaruar në Akademinë Marubi, fitoj dhe të shmime, e këto njohë në... Filmi quhet Kondresi. Të vazhdo? Atëherë, filmi quhet Kondresi. Unë që në vitin e parë zgjodha një film që ishte midis dokumentarit dhe fiksionit. Është një film që trajton historinë e një kondresi i cili rregullon orët në ditët e tij të përditshme dhe jeton në një kolibe të vogël ku ushtron profesionin e tij. Ajo është një dhomë 2x2, le të themi, shumë e vogël, dhe ai për ditë kalon ditët e tij aty brenda, duke mes kohës humbur dhe orëve pafund që fillon të rregullon. Mbas kështu filluat me filma të shumtë. Filmi Bashkë me Erën është përmendur pak më parë. Është filmi i vitit të dytë dhe ai ka qenë një film rreth 15 minuta. Me Muzaffer Ziflaj dhe Rozi Kostanin, aktor kryesor, dhe Erion Kanxherin, një djalë tjetër i cili nuk është aktor, por është marrë për të luajtur rolin një djalit të ri. Me këtë film keni fituar dhe çmimin në festivalin ballkanik të Pogradecit. Ai po, është filmi libër. Filmi libër është filmi që un kam bashkë me kolegun tim Elton Baxhaku, kemi bërë një dokumentar rreth një filmi, një dokumentar poetik. Dhe në atë kemi marrë çmimin e dokumentarit më të mirë shqiptar. Keni pasur shumë bashkëpunime me Elton Baxhakun. Dokumentar, filma. Po, sepse neve duke qenë se kemi qenë tre miq që në Universitetin Evropian të Tiranës dhe aty, domethënë, pastaj erdhëm tek Akademia e Filmit të Marubit dhe kemi bashkëpunuar të tre, por me Elton Baxhakun akoma edhe më shumë. Sepse edhe tani punojmë bashkë në zhanrin dokumentarit, spotet televizive dhe filmave, normalisht sepse aty është dhe dëshira jonë e madhe për të vazhduar. Keni pasur dhe bashkëpunimin në tre video që prezantojnë Shqipërinë. Po, në Komisionin Evropian. Është një eksperiencë shumë ndryshe sepse video është fusha e re tashmë që jashtë nëpër botë po zhvillohet akoma dhe më shumë dhe ne po shkojmë drejt videove prezantuese, ku dhe Shqipëria ka shumë për thënë, si për turizmin, si për klimën e ndryshme, ashtu edhe për filmin. Domethënë për kolegët tanë edhe për Shqipërinë se çfarë ofron ajo në këtë brez të ri. Kalojmë pak tek dokumentarët që ju keni bërë. Dokumentarët që ju kanë tërhequr më shumë
Po, atëherë dokumentari është një zhanër i cili unë që në fillim do me thënë të shkollës e kam pasur shumë dëshirë, sepse më pëlqejnë shumë karakteret e thjeshta ose karakteret që janë që në jetën e përditshme nuk duken, do me thënë neve nuk i shohim, janë të padukshëm, por ato janë më të veçantit dhe njerëzit më të thjeshtë që pasta kur vim dhe i shohim në kinema, është goxha ndryshim. Do me thënë, aty shikojmë jetrat e njerëzve të cilët, ndoshta neve nuk mund të imaginojmë që do xhirohen një ditë apo se janë ndryshe, po janë karakteret më të veçanta. Prandaj më tërheq dokumentari. Që në vitin e parë të shkollës, kam qenë tërhequr nga portretet, do me thënë, si të konë Dresi, portreti kryesor që është ai Dresi orave, është një nga njerëzit më të veçantë. Dhe aty fillova të zbuloja që, okej, unë të rriqem më shumë drejt karakterëve kryesor ose ato më të thjeshtë. Dhe aty vendosa domethënë që edhe mbrapa shkollës bëra një dokumentar që quhet Agustini, i cili fitoi çmimin Dritan Hoxha të fondacionit dhe që aty domethënë fillova e takova Agustinin. Agustini është një njeri me aftësi të kufizuar, nuk ecën, nuk ka ecur asnjëherë në jetën e tij dhe kur realizova dhe Agustin, atëre thash, okej, okay, do me thënë karakterit e thjeshta dhe njerëzit të cilët të japin frymëzim, të cilët janë të thjesht, kanë vështirësi, por që bëjnë diçka ndryshe në jetë dhe ty të frymëzojnë dhe njerëzit e thjesht, publikun e frymëzojnë, atëre thash, okej, okay, ndoshta është një rrugë që unë duhet ta vazhdoj dhe po e bëj sot të kësaj dite. Si u ndjet për të çmimin special të Fondacionit Dritan Hoxha? U ndjeva mirë sepse nuk ishte vetëm një çmim për mua, domethënë nuk është çmimi vetëm për realizuesit e videos, por çmimi edhe për atë që merr pjesë. U ndjeva mirë për Agustinin sepse mendova që duke qenë se është një dokumentar i cili shpar shumë dhe tashmë një do jetë një dritë jeshile për Agustinin, sepse Agustini deri në klasë 6 nuk ka shkuar në shkollë, domethënë nuk ka pasur mundësi për shkak të një rampe. Dhe mendova që për shkak të këtyre kushteve, të cilat janë shumë të pakta, neve mund të na duken as pak që në një teatr apo në një kinema nuk ka një rampë për njerëzit të cilët lëvizin me karrocë, mund duket shumë e thjeshtë, por duhet të sjellim në vëmendje njerëzve të tjerë që vetëm për pak kushte minimale, jeta e këtyre njerëzve bëhet shumë e vështirë. Ato nuk kanë një mundësi ku të lëvizin, ku të shkojnë. Kështu që u ndjeva mirë sepse mendova që do mendohet dhe do krijohen akoma më shumë kushte dhe Agustin dhe njerëz të tjerë si ai do kenë akoma dhe më shumë akses në çdo vend publiku mund të shkojmë njësoj si neve. Një çmim tjetër ka qenë Best Dokumentar për filmin e vitit parë, do me thënë a i është pritur shumë mirë, me atë kam shkuar në për festivale jashtë vëndit dhe brënda vëndit. Ka një, është një formë e re dokumentare, është një formë e re dokumentare, i cili sjell një lëvizje të re të kinemas, midis voice-overit, i cili është një zë off, dhe karakterit kryesor. Kështu që u prit shumë mirë dhe jashtë, disa nga njerëzit e kinemas e kam pëlqyer shumë dhe më kanë thënë sigurisht se kanë qenë dhe fillimet e tua dhe ka qenë shumë mirë, domethënë është një film i cili më dha pastaj mundësi të tjera dhe më dha besim në vete dhe që aty fillova akoma dhe më shumë të ndihesha akoma dhe më mirë për të vazhduar këtë fushë që po vazhdoj edhe sot. Okej, deri në këtë moment puna juaj më e mirë, mund të themi, ku jeni ndjerë ju më mirë në këtë film, në këtë dokumentar? Në dokumentarin Libër. Pavarësisht, unë jam ndjerë mirë gjithmonë, sepse në klasë kemi qenë 13 student, kam qenë e vetmja femër, në 2 vite, dhe unë ndjeja mirë sepse kam pas një frymë dhe bashkëpunëtor, bashkëpunimi fillon që në shkollë, kështu që jam ndjerë shumë mirë sepse kemi pas një frymë shumë të mirë, kam pas kolegë shumë të mirë, por me gjitha të filmi që jam ndjerë më mirë, ka qenë filmi Libër, dokumentari Libër, sepse... Qëpër trajton dokumentari Libër? Dokumentari Libër trajton një botimin e librit, por jo vetëm nga ana mekanike, pra atë çfarë ne prekim për ditë me dorë, do të thënë që është libri, faqja e librit, por trajton edhe se çfarë është në mendjet, do të thënë se çfarë është libri në jo vetëm si artefakt, por edhe si një çmendim tjetër. Do të thënë nuk është thjesht libri që neve e marrim dhe lexojmë një autor, por është dhe çfarë mbrin përpara se libri të shtypet, përpara se çfarë është një elosh mbi librin, jo vetëm prekja e tij fizike. Sa e tërheq Erionën në shesh xhirimi, filmi? Kam përshtypjen që çdo kineast i cili e ka prekur
filmin, do me thënë, e ka prekur magjinë e filmit, dhe magjia e filmit fillon, që kur a i fillon dhe prodhot që në letër, që në skenar. Por, mendoj që sheshi xhirimit për çdo kineast, i cili ka një dëshirë për ta vazhduar dhe për të eksploruar fushën e kinemas, është shumë e veçantë. Është një magji, prandaj quhet për shumë, nëse të dëgjoni shumë njerëz shumë kineast do thotë sheshi xhirimit është një magji. Jo sepse çfarë bëhet te ky sheshi xhirimi, lind pyetja. Është shumë ndryshe sepse ti ke shkruajtur dhe ose të tjerë kanë shkruajtur për ty, skenaristi ka shkruajtur për personazhet, për çfarë do bëhet në këtë film dhe në sheshin e xhirimit është ajo ku merr frym. Ti shikon njerëzit që kanë qenë në letër, për shembull Alma që është shkruajtur në një dialog dhe ti shikon se si ajo merr jetë, pasi si ajo ecën në sheshin e xhirimit, se si ajo lëviz dhe çfarë bën në jetën e filmit. Pra aty filmi merr jetë dhe ka bashkëpunim, ka njerëz të cilët marrin pjesë dhe ti shikon drejtorin e fotografisë, shikon soundin, shikon skriptin, shikon gjithçka dhe është një atmosferë e përgjithshme, shumë e bukur që ai që merr pjesë është fat i madh. Një film tjetër ka qenë dhe Cop njeriu. Po, është filmi i Elton Baxhakut, un kam qenë bashkë skenariste dhe ka qenë viti i tretë filmi i diplomës për neve, për gjithë ne, pavarësisht se un kisha një dokumentar timi. Në diplomë. Është një film shumë ndryshe, shumë i veçantë, ka qenë një eksperiencë shumë e bukur për ne. Dhe bashkëpunimi me aktorin Lulzim Zeqa është fat që neve gjetëm atë aktor dhe kemi bashkëpunuar dhe jemi ndjerë shumë mirë. Erna, një rrugë të mesme mes juridikut dhe regjisë? Ka. E kam menduar është copyrighti, të drejtat e autorit dhe të drejtat filmike. Është një moment që Shqipëri kam përshtypjen që po vjen çdo ditë më shumë. Po prodhohen filma, po prodhohen video dokumentar dhe normal që ne po shkojmë drejt mbrojtjes të drejtave filmike. Kështu që plus që neve jetojmë në këtë epokë kur filmat dhe dokumentarët për të drejtat e njerëzit tashmë janë jo vetëm në Shqipëri nëpërmjet festivalit për drejtat e njerëzit, por edhe jashtë Shqipërisë është një fushë dhe ka festivale pa fund të cilat po zhvillohen, kështu që mendoj që me background të ndim nga juridiku, do arrij që të vazhdoj dhe të sjell filma që tratojnë dhe tematika ndryshme që në Shqipëri do jenë të pranishme. Diçka të re që keni menduar të hidhni, flas dokumentar, film? Unë po realizoj një dokumentar në lidhje me ambientin ajri në Shqipëri, Pëllushëm, sepse vërtet neve jemi në fazën ku themi që okej, ka ndoti, s'ka ndoti, po duat ta sjell në mënyrë më eksperimentale, më ndryshe. Një dokumentar, ky është projekti i cili tashmë jam në mbarim, dhe më thënë kam gjiruar dhe jam në fazën e montimit, është një projekt i Fondacionit Soros dhe unë marë pjesë aty. Gjithashtu, duat bëjt diçka, kam dy projekte me bashkëpunëtorin tim, Elton Baxhaku. Njëri është në lidhje me një dokumentar mbi Firza Monikën, një grup mbi Firza Monikën. I dyti është mbi në vazhdim të dokumentarit Liber, një dokumentar tjetër, Treni, që është mbi lëvizjen, një lozhë mbi lëvizjen dhe lirin që të sjell lëvizja, por duke u nisur që neve jemi më të veçantit, kam përshtypjen sepse në Shqipëri vazhdon ai treni të mbetet në po para viteve 80, kështu që është ta shfrytëzojmë, meqense do ndërtohet një tren i ri për të pasur një xhirim, një kujtim të stacionit të trenit, jo vetëm në filmat para 90-s, por edhe tani se si është ndërtuar, sepse ka godina rreth e përqak, pra është një vend ndryshe. Erna, sa e vështirë është për ty realizimi një filmi? Pavarësisht sepse mund shihem shumë optimiste, është e vështirë sepse duke nisur që nga fondet, duke nisur që neve... është problemi kryesor. Është problemi kryesor që ju e dëgjoni gjithmonë, duke nisur nga veprimtaria që bëjnë kolegët tanë dhe njerëzit që neve rrethohemi, sepse në fund fare njerëzit mundohen që të bëjnë dhe një aktivitet tjetër për të vazhduar të jetuarit përveç filmit. Është shumë e vështirë për arsye sepse jemi akoma një vend i vogël, po të shikoni numrin e kinemasve janë shumë të pakta.
pothuaj se janë 2-3 dhe normal që kostot për ta çuar filmin deri te publiku, deri tek kinemaja, është shumë e vështirë, kushton shumë. Por megjithatë mundësia e mirë shikohen festivalet si brenda dhe jashtë vendit, kështu që është e vështirë, por jo e pamundur. Ne jetojmë përditë me ëndrrën për të realizuar filmat, jo vetëm për të bërë punëra të tjera, për të mbijetuar, le të themi, ose për të krijuar ato kushtet jetike, por të gjithë kemi një dëshirë për të vazhduar filmin, për të vazhduar dokumentarin, për të vazhduar sheshin e xhirimit. Kjo është dëshira jonë. Dëgjohet shpesh që jo nuk ka fond dhe jo është shumë e vështirë. Ne nuk duhem pastrohemi nga filmi, pra ne nuk kemi në këtë profesioni që nëse nuk ka filme nuk jetojmë dot, sepse në sytë e publikut thjesht duket e më mirë se s'ka lek çfarë po bëhet. Nuk është kjo. Është filmi ka kosto. Jo më kot nuk quhet industri filmike, sepse ti fillon që nga veshja, që nga luku i aktorit dhe deri tek kamerat që janë super të shtrenjta. Teknika është shumë e vështirë dhe shumë e shtrenjtë për të pasur një shëgjërim, pastaj kur i vishën dhe pjesëmarrësit, pra filmorët, njerëzit, stafi. Kështu që është e vështirë, po jo e pamundur. Kam përshtypjen që dhe kam mendoj që do vi po vjen një periudhë kur kineastët e rinj nuk po shohin vetëm qendrën kinematografike e cila vërtet mund të japi filma buxhete filma shumë të trashëgurtër, por nuk po presim vetëm qendrën kinematografike që të japi një buxhet për një film të shkurtër 10-15 minuta për 2-3 vjet dhe ai pastaj të vazhdoi të realizojë, sepse i bie që ti ke pasur një shkëputje të madhe nga skenari apo nga fryma që duhet të ketë një ekip xhirimi. Por po vazhdojnë të aplikojnë jashtë, por po mblidhen bashkë me njëri tjetrin, po bëjnë disa filma ose dokumentare të cilat janë dhe pa buxhet. Dhe pa buxhet. Po, shumë është e vështirë normalisht, sepse nuk po themi që nga e lehtë dhe atë hajtë mblidhemi bashkë dhe bëjmë gjithçka, jo, çdo gjë ka një kosto. Dhe filmi ka kosto. Sigurisht. Filmi është e vështirë nga ana ekonomike. Por megjithatë nuk është se me qënë se nuk ka fonde, ne vëporim, dhe kur në vim fondet pastaj, të bëjmë gjithka. Kështu që kam përshtypjen që të dyja bashkë do bëjmë. Me qëta të mendoj që do po vjen periudha që edhe nga ana financiare. Nga ana financiare dhe institucionet publike, qofshin këto publike apo private, po vjen periudha që të krijoj fryme dhe industria e filmit apo kinematografia në Shqipëri të vazhdoj dhe sepse kemi shumë për të thënë, nuk është se jemi fillim. Erna, unë të falenderoj shumë për këtë bisedë që ndam sot në studio. Nderuar miq, do të shkëputemi në pak çaste, do të shkojmë në publicitet. Këtu përfundon dhe emisioni i Making Of-it për ditën e sotme, ne do të rishihemi sërish javën e ardhshme në po të njëjtën orë, deri atëherë, miru takofshim.